i rikthyer nga qendra kombëtare e librit dhe leximit me synimin për të vendosur një institucion gjykimi për veprën më të mirë publicistike, eseistike a studimore, Çmimi Lumos Këndo ju dorëzua shkrimtares e pedagoges së teorisë politike Lea Ypit për librin të lirë që përsiatet mes autobiografisë letrare e filozofisë politike. Ajo që gjithashtu më ngroja zakonisht është lidhja midis temës së librit dhe veprës së Lumos Këndos. Libri ka si temë konceptin e lirisë dhe si ide kryesore faktin që liria ndonjëherë na shfaqet si iluzion, ndonjëherë na shfaqet si ideal, asnjëherë si realitet institucional në shoqëritë në të cilat jetojmë. Ky libër u përzgjodh nga juria e drejtuar nga studiuesi Uran Butka me motivacionin për vlerat e shquara në drejtesën origjinale artistike e filozofike të konceptit të lirisë në kohën e diktaturës komuniste dhe të tranzicionit demokratik. Pavarësisht se Lumos Këndo ka marrë një orientim politik krejt tjetër nga imi, unë mendoj që Shqipëria është një shtet shumë i vogël dhe me një traditë intelektuale shumë të shkurtër, që ta ketë luksin e këtyre ndarjeve politike që të pengojnë ecurinë e përbashkët intelektuale. Mes 50 veprave të gjykuara nga juria, Ypi kryesoi mes 5 finalistëve, ku në garë ishin shkrimtarët Fatos Lubonja me Jetburgu, Fatmir Toçi me Arbëreshët, Ruben Shima me Posteri Shqiptar dhe Kujtim Shala me librin Zbulimi i Zef Plumbit. Kryesoi se për të nxjerrë saktësisht fituesin, u votua disa herë gjatë procesit dhe përfundimisht rezultoi Lea Ypi me librin të lirë. Por, siç tha dhe ministrja, edhe të tjerë që u përmendën këtu janë fitues. Çmimi synon të sjellë në vëmendje kontributin e shumëanshëm si publicist, shkrimtar albanolog të Mitat Frashit dhe ka vlerën monetare prej 200.000 lekësh.